Qumshit e produktet e tij janë të larmishme në tregun vendas. Përzgjedhja nis me çmimin dhe vazhdon me llojin. Por në të gjitha rastet dilema mbetet. Sa cilësor është? Nazif Tivari, inxhinier teknolog dhe njëherë është pedagog i bioteknologjisë prej 10 vitesh, shpreh për mikrofonin e Adrianet se nyja gordiane është mungesa e fermave. Është një problem shumë i madh, cilësia e qumshit. Kur unë punoja në Itali, në fabrikë qumshit, dhe më thonin, si grumullohet qumshin në Shqipëri në vitin 93, unë i thoja, 20 litra këtu, 30 atje, 40 atje. Dhe thosht ai, Nazif, mos u mërzit, se dhe në Itali 40 vjet për para ka qenë kështu. Dhe kur erdi një Amerikan këtu, Peter Dixon, nga Ministria Bujqësisë, tha, si grumullon ju qumshin në Shqipëri, nuk ka akoma ferma, i thash, kështë nga vitin 98, nuk ka akoma ferma. Po pse si 40-50 dhe fermat janë me gisht dhe ato bravo i qofë që kryojnë ferma, merën me firma ndërtime, merën me i biznes tjetër dhe kryojnë ferma. Po që të ketë interes shatari të mbaj lop 5, 6, 7, 8, 10, nuk ka interes. Dhe atëhere këtu pasaj a i punon dhe atëhere fillon fasikimi qumshtit, sepse nuk ka hapur biznes. Dhe Peter Dixon, ishte janë 50 e sa vjeç, më tha, profesor dhe disi është puna, se unë po të njofë, tha, po kuptoj ku shjeti, po si mbas historikut të Amerikës, tha, 60 vjetë për para ka qenë këshu si që kam lezu unë, po kjo ka qenë vitin 98. Për Zotit Tivari, zgjidhja këti ngërqi të trashguar ndër vite, nis nga rënja, ose thënë me fjallë të thjeshta, mënyra se si prodhohet dhe si grumbullohet qumshti nga fermeri. Po duhet shofim qumshin atje kur vjen ke fermeret, atje është rënja. Sepse unë kur kam prodhu mozare në Zvicër, që a ishën 10 vetë atje, thash, unë e kam prodhu këtë mozare, se besoja syve të mi, kisha shumë emocion, se qumshi shumë i pasër, me një arkes bakteriale 9-300.000, 100.000 e kishte e mikroflore përgjithshme, kishte e fitu medaljën e Gjenevës, kurse këtu, jo sot, po edhe 2005, e 2000, edhe 2019, një arkesa bakteriale lartë, shumë e lartë e qumshi. Në bazë të ligjit, qumshi i falsifikuar ose i hëlluar me ujë përbën një vepër penale. Qumshi i falsifikuar, edhe përpara, ku ishte në atë kohë, thoshte qumshi i falsifikuar me ujë shkon për ndjekje penale. Pavarësisht se nuk u merrte asnjë masë, nuk pa ma ishte në ligj. Sot, ai nga që ka pak qumësh, pak lop, nuk ka zhvillim, ai mundohet t'i heki yndyrën, t'i fusi ujë, fermat janë të pakta. Nuk ka, neve na u dha urdhër nuk do merrni qumësh 9-50 litra. Po ti shikosh gjithë ato që sjellin qumësh, që ndela i grumulluesi dhe grumullon, janë me sasi të vogla. Mund të ketë në një që është fatlum që bjen 100-150 litra qumë. Atëherë duhet të rregullohen politikat. Si rregullohen politikat? Ju a tregoj unë. Nuk shkon një fshatar. Unë shkova në puk. U futa me qoshe, më mbushën syt me lotë, që po prodhoja djathije nga qumshi në kushtet që punonin ata. Durët i kishte si karton, t'ja puthje durët ati, edhe mbante dhita atje për të prodhuar atë qumshin e dhis me siklet. Por ai, për të marrë ca dhi tjera që t'i shtoj, ose për të marrë ca lop, ai duhet marrë një kredi, kishte marrë njëri 10 milion. Nuk po thajmë emrin e bankës, se gjithë bankat i soj aty së rallatën, ve se kush mashtron ma mirë me ato fjalet kure i takon fillim. Kupton, mori 10 milion, kur të paguj, tha do paguj 15 milion. Po pse ti do blesh lop, ha? Do blesh lop ti për të biznes me 1% dhe njësoj si ti që shkon blen një vetur atje, a i du t'i marri lopët, jo me 1%, po si që ka pa përqindi, a i du t'a likujdoj ato lop, që a i t'ket interes, shvillohet, t'rit punojnë vendin e vetë. Qumshti me ujë nuk është i vetmi veprim që kryejnë fermerët për para se ta dorësojnë. Sasia e hedhur e kripës është hapi i dytë pas hedhjes së ujit. Profesor Nazifi tregon se rasti më i freskët është shënuar pak minuta më parë se sa të bashkëbisedonte me ne. Unë sot kapa një qumësht që prurja i e kishte futur krip. Ai bidon, vetëm ai bidon kishte 20 litra ujë dhe nuk u diktonte. Po e diktova unë atje me pikën e ngrirjes. Se nuk e kishte pikën e ngrirjes si që ka qumshi stallës 520. Ujë ngrin 0 grad, ajo ngrin minus 0,520. Qumshi pa ujë lopës.
i deles ngri minus 560. A ishte 612 pika ngri, se kishte fut kryp e kishte fut uj. Një nga të paktët që kam mbijetuar në aktivitetin e përpunimit të qumshit, a i shpikon se ngarkesa bakteriale e këti produkti në vendin ton është shumë e lartë. Nga në tjetër, mungesa informacionin nga fermerët ndikon në cilësin e këti produkti. Ngarkesa bakteriale e qumshit që të regulohet, nuk regulohet me letra në urdhë parlamenti, duhet regulohet me investimin në lop, por ama ti ke pare, ke marrë 20 lop, 30 lop, po ti duhet vish dhe një kurs kualifikimi, s'ke nevoj që të bosh veteriner i lartë, po ti duhet dish, sepse që kur e mirë lopën ai, ai për çdo thith 2 gram qumësh duhet i derdhi, sepse nga thitha shfutari i stallës, ai duhet me një peshqir i fshin gjithë e lopës, ai nuk e din, merë mikrobet tu i fut atje, ai nuk e din që kur shkova në Zvicër bishtat e lopëve për para mjeles i kishin lidhë sipër, sepse ndodhin lopët. Ai nuk e din që unë kur tysh në arin e stallës duhet jetë ari i pastër. Teknologu sill në kujtes një episod të ndodhur në shtetin Fqinj, vite më parë, kur qumshi rezultoi i përzier me ujë. Një rast që lloj që një mosë qumshi ai kishte ujë, po çfarë ka bëu ai aty? Sepse ishin ferma të mëdha, do thras karabinerini thash, do thashu. Por këtë qumsh tash i ti futu, çfarë fute? Ujë të Pelena, Lajthiza, a morë ujë kanali, a morë ujë nasa kush, si do t'a shikoje, a i do t'a punoje. Dhe shumë, edhe u qumshi që është me kryp, e kapa unë, po zorë se më them unë që mund t'a kap të njëri tjetër. Kam qëllu dhe në i rast tjetër, jo ke unë, po dhe tjerë, e kanë këte, sepse nuk ka ferma, nuk ka zhvillim. Duke qënë se qumshi shërben si lëndë e parë edhe për prodhimin e disa produkteve, një nga pyetjet që linë natyrshëm është, pse djathrat shqiptar kanë sasi të mëdha kripe? Unë prodhova njëherë djathe mental, si që kisha mësur që isha në Zvicër, shkoj 2 javë djathe mental, shumë i mirë, e shkujta dhe me domethënë e mental, arrita ta shkuj me forma atje, mas 2 javë është djathe u mykë, sepse ai djathe duhet jetë pa krip. Unë e kisha lënë pa krip, sepse unë nuk punova me qumshin zviceran, me qumshin italian. Atëherë neve detyrohemi duke pas qumshin nga rkesë lartë bakteriale, djathi qofte dhe nga qumshin dhisë, qofte dhe ka shkallaj, ne du t'i hedhim kryp, du t'i hedhim kryp shumë, që atje nuk shkon, po kjo kryp është vetëm nga rkesa lartë bakteriale e qumshit. Nga në tjetër, krajës produkteve vendese në treg konkurojnë edhe prodhimet e importit, që si pazotit i vari, e thelojnë mëtej problematikën. Unë gjithmonë du dhe jam partizan, që të blejmë produkte shqip, edhe të hajmë shqip. Sepse, pras këtyre që dëgjojmë gjithmonë televizor për produktet që janë, që s'janë të rregullt, s'janë të mira, unë do vete një balans tjetër. Produktet që vinë nga importi, që vinë bono për Albania, që edhe ato nuk janë produkte që janë atje që ti blesh atje. Janë produkte djath me 2 euro kilja, djath me 3 euro kilja, voj pal me proteina, bo djath, bo ashtu. Nuk është, atëhere unë ma mirë do punoj produktin e shqiptarit, ta reguloj ati, ta hap fermat, ti reguloj ati qësin, sepse dhe aji është i detyrum nga i herë të falsifikoj, sepse duke hy ky nga importi, duke hy ky qumësh jo qësisë mirë, për të mbijetur, aji është i detyrum. Por, sa e vështirë është të mjetosh në këtë biznes, aq më tepër në vendin tonë ku rregullat e lojës shpesh mungojnë? Por shumë e vështirë. Nazif Tivari, si specialist dhe njohës i fushës, e vë theksin të politikat e zhvillimit. Mungesa e informacionit, aparaturave kontrolluese nga autoriteti kombëtar i ushqimit, zhvillimi me ritme të ngadalta e bujqësisë dhe i blegtorisë janë vetëm disa nga faktorët që kushtëzojnë cilësinë e qumshit dhe produkteve të tij në një vend ku përshtypja e parë të huajve pas rreth 20 vitesh mbetet e njëjtë. Shumë makina luksoze, por për fat të keq, asnjë traktor.